Erilda Reçi Selimi është një histori suksesi, një histori e shembullit të gruas kurajoze shqiptare. Një zonjë e re në moshë, mjekë në profesion, që kur ishte studente ajo ka qenë e apasionuar pas artit të shërimit të pacientit, fal pasionit e dashurisë për profesionin. Erilda Reçi, edhe pse ende shumë e re, me punë e këmbgulje ka kapërcyer kufijtë së pamundurës. Ëndra e madhe e çdo studenti për të bërë një mjeke, pse jo një mjeke e shkëlqyer, sigurisht që preku edhe telat e zemrës time. Investova për një periudhë relativisht gjatë, për 6 vitesh, si gjithë studentët e tjerë, dhe u diplomova në mjekësi të përgjithshme. Sikundër mua më pëlqejnë shumë sfidat, vendosa të sfidoj veten dhe aftësitë e mia në një treg që ishte jashtëzakonisht shumë i madh. Një treg siç është tregu farmaceutik, me të gjithë informacionin që unë kisha nga fakulteti i mjekësisë, më ndihmoi jashtëzakonisht shumë për të hedhur hapat e parë, të cilët ishin hapa shumë të rëndësishëm për mua. Dhe më tej filluam një punë të jashtëzakonshme në stafin e një kompanie që tashmë është lider në tregun shqiptar, kompani farmaceutike, CFO Pharma. Erilda Reçi ka shfaqur aftësi të jashtëzakonshme në drejtim dhe në administrim. Fillimi sigurisht që ishte i vështirë, unë kam hyrë në tregun farmaceutik në një moment ku tregu kishte shumë kaos edhe kishte shumë problematika. Pastaj ingranimi im personal me një skuadër timen tashmë në menaxhim bëri të mundur që të zhvillonim rezultate shumë të mira pune. Kjo duke qenë gjithnjë më tepër pranë mjekëve, me më të rejat e produktet më të reja të importuara që vinin në Shqipëri. Propozimit për t'u bashkuar drejtimit dhe menaxhimit të një spitali privat, konkretisht spitalit gjerman ku unë punoj prej 5 muajsh, nuk mundesha kurse si t'i thoja jo. Nuk mundesha t'i rezistoja kënaqësisë që do merrja nga një punë e cila do më ofronte të dyja komponentët, si pjesën mjekësore, ku unë kam marrë edukimin përkatës, ashtu edhe pjesa menaxheriale e cila më shërbeu për të arritur sot deri këtu. Në periudhën kur unë ju bashkangjita këtij tregu, kishte shumë problematika, të cilat demonstronin më së shumti që tregu farmaceutik ishte në një kaos të vërtet. Madje as nuk kishte një çmim të autorizuar nga Ministria e Shëndetësisë, që tashmë kjo gjë është konkretizuar, ku pacientët mund të jenë të sigurt që marrin një bar me të njëjtin çmim në të gjitha farmacitë e Republikës së Shqipërisë. Ky ishte një moment vërtet vendimtar dhe rregullator për gjithë tregun e barnave, pasi bëri të mundur të minimizoj apo të shkonte drejt zeros i gjithë manipulimi që mund të bëj me çmimet në kurrizë të pacientëve. Erilda Reçi udhëhiqet gjithmonë nga vizioni dhe i ndet në ndryshim në drejtimin e Spitalit Gjerman në Tiranë, duke gjetur rrugë të reja në diagnostikimin dhe shërimin sa më efikas të pacientëve. Puna menaxhimi në spital, përveç se të dhuron shumë adrenalin, të dhuron një kënaqësi të pafundme kur kjo punë konkretizohet me sukses të arritur nga pjesa e gjithë stafit të spitalit, ku pacienti del i shëruar. Pra, një pacient që vjen me ambulancë, me helikopter apo nuk e di se çfarë dhe përfundon del nga spitali me këmbë të veta. Përveç se të japësh një shërbim cilësor e cila sigurisht që është minimumi, sfida ime dhe që sigurisht që do të gjej një përgjigje të menjëhershme pranë ambienteve të spitalit është që pacienti të futet si i tillë dhe të dalë si i tillë. Pra pacienti mos të trajtohet kurrë si klient. Është shumë e vështirë kjo ndarje sepse shpeshherë gabohet në menaxhimin spitalor privat, ku duke menduar së pari që ky është një biznes, ngatërrohet lehtësisht pragu mes pacientit dhe klientit. Gjithashtu një pikë shumë e rëndësishme është të punuarit sipas protokolleve apo sipas guideline-eve mbarbotrore. Kështu punohen të gjitha spitalet mbarbotrore me protokolle dhe me standarde. Sigurisht që shumë standarde dhe shumë protokolle kanë zbritur edhe në Shqipëri dhe kanë gjetur më së miri zbatimin. Megjithatë, është tejet e rëndësishme që protokollet
të zbatohen me përpikëtmëri në çdo detaj të punës ditore të një mjeku. Nëse kjo arrihet në ndonjë ditë në Shqipëri dhe sigurisht që arrihet vetëm me punë dhe me përpjekje, sigurisht që do të prodhoj atë rezultat që prodhojnë spitalet më të famshme mbarbotrore. Vizionare dhe e vendosur si administratore e Spitalit Gjerman, me një eksperiencë të shkëlqyer prej një dekade në fushën farmaceutike, Erida Reçi premton se ka shumë për të bërë për njerëzit e vendin e saj, për Shqipërinë. Sfida për të shtuar numrin e shërbimeve të cilat duhet jenë në një standard më tepër se sa ekselent, sigurisht që do të shtohet dhe tashmë kjo nismë ka marrë drejtim dhe shumë shpejt ne do të kemi një ndërhyrje të parë mini invazive në Shqipëri, e cila do t'ju ofrojë një komoditet të jashtëzakonshëm pacientëve të cilët nuk do të kenë mundësi për të bërë operacione në zemër dhe do të gjejmë një formë tjetër, ashtu siç ndodh në të gjithë botën për pacientët e cilët janë inoperabël. Kjo është sfida ime personale, e cila sigurisht do të marri drejtim në pak ditë apo në pak javë të ardhshme. Që kur kam qenë e vogël, kam pas një debulesë apo pikë të dobët për gjyshrit. Normalisht si çdo fëmijë, por unë e kam pas pak më të theksuar. Ditën që u atashova pranë Spitalit Gjerman, mendova që duhet bëja diçka për moshën e tretë. Kërkova për të realizuar një iniciativë, një nismë timen, e cila tashmë ka arritur të përfundohet nga ana e projektit, për të dhënë një shërbim të shtuar për shoqatën e pensionistëve shqiptar. Duke qenë se Spitali Gjerman është një spital i cili përfaqëson denjësisht shërbimin kardiologjik dhe kardiokirurgjikal në të gjithë rajonin e Ballkanit, mendova që do të ishte vërtet një propozim apo një projekt shumë i mirë dhe shumë frytdhënës që Spitali Gjerman të kishte mundësinë të ofronte një kontroll kardiologjik falas për shoqatën e pensionistëve shqiptar. Tashmë kanë filluar 5 pacientët e parë, miq tan, do t'i them me shumë përgdheli dhe me shumë dashuri, kanë prekur spitalin ton dhe kanë mbetur sigurisht shumë të kënaqur dhe ne jemi në pritje të gjithë pensionistëve deri tek pensionisti i fundit antar i shoqatës shqiptare të pensionistëve të Shqipërisë. Erida Reçi është një histori suksesi që të bën të besosh gjithmonë më shumë në fuqinë e gruas për ndryshimin dhe modernizimin e shoqërisë shqiptare.